جندنا آرا جمیس مسجد الغمامه پرندریشه آشته جمیه ای لوتیه بین و پیغمبری صلی الله علیه وسلم و بسیمتارت یش دریتو الله جلشانه پر لوتیه ka qenë një nxehtësi shumë e madhe, një thatësi shumë e madhe, temperatura shumë të larta, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me muslimanët në Medinë janë grumbulluar në këtë vend dhe janë drejtuar Allahu xhallashanuhu me lutje për shenjë. Duke bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutjen për shenjë, veç ka fillu, thot, një mjegull e madhe të mullu e thot, po zite po që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Allahu xhallashanuhu për shkak të lutjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja pranon lutjen e tij edhe jep një shi të madh. Shi i cili ka qenë bereqet dhe shpëtim për muslimanët e këtij vendi të cilë ka qenë së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu për ndryshe, ki vend quhet edhe Mesjidul Musalla, vend ku janë falë namazet. Sidomos namazet e di bajrameve, për shkak se këtu ka patur një hapsir shumë të madhe, nuk ka pas këto ndërtese, nuk ka qenë këto ndërtese në atëko, ka qenë një hapsir e madhe edhe këtu janë grumbullu njërzit dhe i kanë falur namazet e bajrameve, namazet e bajramit të madhe, dhe namazit e bajramit të vogël, dhe këtu ka dhënë këshilla pejgamberi sallallahu alaihi wasallam besimtarëve. Përveç asaj, blen të përmendet edhe një rast shumë i rëndësishëm, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për hir të asaj që ka tregu mbreti i Etiopisë në Gjashiu, edhe pse ka qenë i besimit krishter, në kohën kur një grup muslimanës bën shpërnguljen prej Mekje për në Etiopi. Mirë po, kur i shitët në atë kohë të cilë kanë qenë kundërshtarë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shkojnë në Etiopi të mbretin e Gjashiu dhe kërkojnë që ato besimtarë të cilë që largu të i kthejnë prapë dhe të i përsekutojnë. Mirë për në mesin e tyre kanë qenë edhe njërës të cilët kanë ditur Kur'anin për mendesh dhe fillojnë të ispjegojnë në Gjashiut për urnat e Allahu Gjellëshanuhu se gjdo njëri i cili kërkon mbroj që ku ka drejtësi a njëri duhet lutja cilë të pranohet edhe vendas në Gjashiut të mos i këthen ato njërës si kur ti kishte këthej prap të kërëshitët ato do t'i kishin persekutu dhe do t'i kishin vrarë. Mirë për Gjashiu i mbajti ato, i shmëtoj prej persekutimeve dhe në fund, kur ato mërë, thot, edhe u këthej prej Etiopie, u këthej në Medine, nuk u këthej ma atë numër me të cilin këshin shkoha tjene, u këthej një numër shumë ma i madhe tire, edhe në këtu së bashku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për hirë të asaj, në Gjashiu pranon islamin dikur më vonë, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ndigjon se në Gjashiu ka ndrujet, ka vdek, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu ja falen namazit e gjenazës në Gjashiu në këtë vend. Mirë po, këtu nuk falen namazit edhe kohët e namazit për shkak se xhamia është e pejgamberit shumë afër edhe sevapi është e më i madh falë xhamin e pejgamberit se sa të falit këtë xhami. Mirë po, këtu disa herë ka qenë e hapur, kanë falë nga dire që atë në filin e masë, apo në kotë namazëve të regu të gjithë mojnë falë në gjamin e pejgamberit. Allahu Gjellëshanu i bënë rahmet atë të cilët e përhapën islamin, u bënë shkaktarë që islamit të nërëzën së bashku me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lila e fatirë. Tu kemi dhe di gjamija të vogla, një në është Hazreti Osmanit, ajo që është e Hazreti Alil, një në është dikundi shtu e Ebu Bekrit, në nuk qitre dhe të nështë e Hazreti Osmanit. Të gjithë të katër gjamije ka qenë të katër sahabeve, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, ta është janë të mbilura, dhe nuk ka nevojë të vizitojnë, vetëm që informojnë se gjithë janë këtu rrethë të qartë. Më parë kemi gjamijë në Hazreti Bilal, mëezini të parë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
që të vizitojmë edhe varin e pejgamberit a.s., të dërgojmë salavat pejgamberit a.s., po ashtu Allahu Gjeleshanu na mundsoj që të falim namaz edhe në rauda, në bafqen e xhenetit, që është një vend nga vendet e xhenetit. Për të folë për xhamin e pejgamberit a.s., pa tjetër ne t'i kthehemi historisë islame dhe të folim për jetën e pejgamberit a.s. Kjo është me të vërtet një temë shumë e gjerë, në qa që kemi kohën, por do të mundohemi të folim diçka për momentet e fundit të jetës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne dim se asabët e pejgamberit alaihi wasallam tuan dita me lumtur dhe me gëzuar, për të gjithë ne ishte dita kër pejgamberi alaihi wasallam bëri hijretin, erdi prej Mekës në Medinën e Nderuar. Kjo është dita më e gëzuar për të gjithë muslimanët. Dërsa dita më e hidhruar, më e pikluar për gjithë muslimanët, është dita kur pejgamberi a.s. u largua nga kjo botë. Kjo është dita më e rëndë, më e vështirë për të gjithë muslimanët. Bile ka ashab prej atyre, të cilët, kur ndroi jetë pejgamberi a.s., bon dua, bon lutje, thanë, o Zotë, ne ma me këta si, nuk kemi mundësi të shofim pejgamberin a.s. O Zot, na i merë si, nuk na duan si, nuk duan të shofim fitir tjetër përveç fitirës e pejgamberit a.s. Kjo ishte duaj si në tjetë e disa nga shokët e pejgamberit a.s. Dhe me të vërtet, Allahu Gjeleshanu a pranoj lutjen e tire, dhe këto njerës deri sa ishin gjallë, ma nuk pan me si azion në këtë botë. Dëshira e tyre ishte që më pasi nuk kanë mundësi të shohin pejgamberin alayhis salam, nuk dëshironin të shohin asnjë tjetër përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Momentet e fundit kur pejgamberi alayhis salam ndroi jetë ishin momente shumë të rënda, të vështira për të gjithë muslimanët. Shumica nga ashabët prej dashurisë që kishin ndaj pejgamberit alayhis salam nuk mundeshin të pajtohen me realitetin se dhe pejgamberi alayhis salam një ditë do të vdese dhe do të largohen nga kjo botë. Më thonë, gjithë kjo ndodhi për dashurinë që e kishin ndaj pejgamberit alayhis salam. Ne dimë se pejgamberi alayhis salam pasi që e bëri haxhin lamtumirës dhe filluan të tregohen disa shenja se pejgamberi, misioni i pejgamberit alayhis salam është në përfundim dhe se pejgamberi alayhis salam do të largohen nga kjo botë. Pasja e kriti detirën që ja cartoj Allahu Gjeleshanuhum. Dhe tregohet se pas haqit lëmtumirës, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem filloj disa namaze t'i falje ullët, sunetet e disa namazeve. Që nuk ishte ndodh asnjëherë më herët që pejgamberi aleyhi sallam të falë namaz ullët. Për filloj smundja e pejgamberit aleyhi sallam dhe këto ishin shenjat se pejgamberi a.s. është në fund të jetës së tij. Pastaj disa herë ka ndodhur që pejgamberi a.s. më nuk ishte mundësi as të jetë imam i muslimanëve në xhami. Atëherë e urdhëronte Ebu Bekri radiallahu anhu që t'i urdhëheq muslimanët në faljen e namazit. Dhe thonë, Ebu Bekri ishte i vetmi person duke qenë gjallë pejgamberi a.s. ajthi udheq muslimanët në faljen e namazit, që ishte një nga argumentet pas vdekjes së pejgamberit a.s. që njeriu i parë që të zaventsohet si udheqës i muslimanëve të jetë Ebu Bekri radiallahu anhu, për arsye se Ebu Bekri ishte i vetmi të cilën e kishte emërtuar pejgamberi a.s. që ajthi udheq muslimanët në namazit. Vizituam një ditë Xhenetul Bekije, këto vareza që në fund të xhamisë së pejgamberit alayhis salam, dhe pas saj fillon të qaje. Qan aq tepër sa që mjekra e tij laget prej së qanit. Ashabët i thonë, ja Resulullah, çfarë halli ke? Pejgamberi alayhis salam thotë, më ka marr malli për vëllezërit e mi. Thonë, ja Resulullah, po ne jemi afër teje. Ne të gjithë jemi me ti. Pejgamberi alayhis salam thotë, jo, ju nuk jeni vëllezërit e mi. Ju jeni shokët e mi. Vëllezrit e mi janë ata prej umetit tim që do të vinë pas jush. Ato nuk më kanë pa asnjëherë. Nuk më kanë dëgjuar asnjëherë, ndërsa ato e praktikojnë sunetin tim, i praktikojnë porositë e mia për këta njerëz më ka marr malli. Domethënë në këtë rast pejgamberi alayhis salam tregon se ka marr malli për ne që jemi umetit i tij, prandaj edhe ka qaj për ne. Ndërsa ne sa qajmë për pejgamberin alayhis salam.
sa her kur i shofëm historinë islame dhe vështirësi që i ka përjetua pengamberi a.s. për përhapje në kësaj feje që të arri deri ke ne që edhe ne ta marëm atë qelsin e gjennetit fjallin la ilah ilallah dhe inshallah të jemi prej banorve të gjennetit. Shkurtimisht ne pam të arsish me disa fjallë pas i thamë se kjo është një temë shumë e djarë, pas pakti pas a jemi në Xhamin e pejgamberit alayhis salam posa afërmi të ndjen disa pjesë. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. وأعدت لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم أذى ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وكفى بالله وكيلا صدق الله الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باشا مشيرة هذا بغتيت الله تشوفشين بدكتنا. كبولم برشتبيس دان غدال ومندوم të mbrejmë në Medinë në qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushtet e haxhit dhe nevojat e haxhit e kërkojnë momentin për të cilën ne kemi erdhë këtu. Allahu jalla shanuhu wa jalla jalaluhu në Kur'an në azim shanthat Bismillahirrahmanirrahim wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عِدَّةُ الْمُتَّقِينَ O besimtar, shpejtoni thot, bëni hazërlëk, bëni vepra të mira, bëni thot punë të mira për një xhennet, për të cilën çdo besimtar mundohet ta përfiton, edhe të përfiton nga veprat e mira, ku xhansia e tij thot gjansëje e gjennetit është e thëtë sa është gjansëje e tokës edhe qëllit për të cilën Allahu Gjelleshanuhu e ka pregatitët për ato njëtë të cilët janë të devatëshëm. Të gjithë ne të besimtar të cilët i takojmë këti konfesioni fes islame faktikisht mundohena me veprat e mira tona të përfitojmë shpërblimin ke Allahu Gjelleshanuhu wa Gjelle Gjelaluhu.
andaj edhe momenti për të cilën ne jemi nisur faktikisht fillon prej nesër prama, kur ne i përmbushim 40 namaze faktikisht, e krim sinetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i vizitohen vendet e pejgamberit, e vizitohen varin, e vizitohen bafshën e xhennetit. Prandaj dal nga dal, tash vjen edhe ndamja, të ndahen nga Medinja, nga qyteti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me siguri çdo besimtar do të kishte pas dëshirë të vinë në vendin apo në qytetin ku ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ta viziton varrin e tij. U vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, një njeri thot i cili e viziton thot varrin tim pas vdekjes time, e viziton thot shefaatin në ditën e gjykimit. Prandaj vëllezër besimtar, tash mbasi ka rreth koha duhet të nisemi faktikisht për në Mekë në bekuar për të bërë farzin e haxhit, me të cilën qëllim edhe kemi ardhur në vendet tona, në vendet e larta ku kemi marrë një rrugë të largët, duke ditur se nuk është të kollajshme kjo rrugë të cilën ne kemi marrë. Mirë po, qëllimi kryesor i këtij udhëtimi ka qenë ta vizitojmë Kaben, shtëpinë e Allahu Gjeleshanu wa Gjele Gjelalu. Prandaj, për ta vizitu Kaben, shtëpinë e Allahu Gjeleshanu, për të hinë në Kabe, nuk i lejohet asnjë besimtari të hinë në Kabe, pa mos vesh ihram dhe pa mos bëhet tavaf. Kaben, e cila është kusht për çdo besimtar i cili hinë thot në Mekë. Besoj se bashkarisht do të arrijmë qëllimin me të cilën kemi erdhur prej vendeve tona. Ju falënderit për respektin që patët. Allahu ju shpërblet me xhenet. Japi fjalë profesorit Esmail. Haxhilef të nderuar, unë nuk do të flas shumë ligjerat kështu për të kënaqur, por thjesht unë do merrem sot me rregullat të cilat i përfshin veshja e ihramit apo e ti petkave të cilat na inshallahu teala nesër mbrëmje do t'i vesh. Jemi para nisjes së një udhëtimi shumë të rëndësishëm të dëruar haxhilet, të një udhëtimi për të cilën na nuk jemi të vetëdijshëm për këtë mundësi të madhe që na e dha Allahu xhalla xhalaluhu. Do të thonë është një knaqësi e veçantë, pa marrë parasysh se si e shijon ju këtë moment, si e përjetoni këtë moment, është një knaqësi e veçantë për arsye se jemi misafirët e Allahut xhalla xhalaluhu tash në këtë moment. Veçanërisht prej nesër në Roma inshallahu teala mund me veshin e atyre di petka vë ihramit të ndryshe, na jemi thjesht misafirët e Zotit xhalla xhalaluhu. Neve të ndëruar haxhilev na pret një punë dhe një sfidë shumë e madhe dhe shumë e rëndë. Na pret neve një udhtim shumë i rëndë për arsye se deri në këto momente sa kemi qenë këtu, nuk kemi pasur kush e di çfarë obligimesh, ashtu siç e kemi vërejtë edhe vetë. Kemi pasur obligim vetëm të falim 5 kohat e namazit në xhaminë e pejgamberit, kur gjëm atë. Po edhe nëse të mbet ndonjë namaz pa mos e falur, nuk do të bëhet ndonjë farçameti, por thjesht i e mangët nga sevapet të cilët Zoti xhalla xhelaluhu i ka caktuar për njerëzit që e falin namazin këtu në xhaminë e pejgamberit. Ajo për të cilën kemi ardhur na këtu të nderuar haxhilev, është momenti i prej nesër të tjetër. Realisht on na prej nesër fillojmë me atë obligim për të cilën kemi ardhur prej gostivarit deri këtu. Këtu në këtë moment të nderuar haxhilev, do të them këtë se ne kemi bërë përgatitje të mëdha, të ndryshme, kemi marrë të holla, teshe, e kështu me ratë, të më thanë jemi përgatitur në formën më të bukur, më të mirë, dhe kemi ardhur deri këtu. A ka qenë bollë kjo? Neve në si në duket se kjo ka qenë ajo më e madhja, kemi marrë pare plotë dhe kemi blej tesha sa të dushë. Kjo nuk është haxhilloku, vëzër të ndaruar. Haxhilloku është diçka tjetër. Haxhilloku, Allahu xhalla xhelaluhu me një jetë kuranor të kështu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Pregatituni se kjo është rrugë e gjatë.
do merrni ato pregatitje që ju duhen, po do merrni edhe tholla, veshje, kështu me radhë, me qëllim që ta kaloni këtë kohë. Mirë po, pregatitja ma e mirë, thot, ajo që më tepër do të keni nevojë, thot, Allahu Xhallahu Xhelaluhu, thot, është friga dhe respekti nderin dhe Zotit Xhallahu Xhelaluhu. Do të thonë, ju të keni frikë dhe ta respektoni Allahun Xhallahu Xhelaluhu. Kjo është ajo me cilën duhet më tepër të furnizohen, jo me diçka tjetër. Jo me atë që na merremi këtu të ndëruar haxhiler. Na thjesht për këtë moment mund të ndirisht duhet ta marrim këtë, do të thonë, ta pasurojmë vetveten, ta furnizojmë me vetveten me çka, me respekt dhe frikë ndaj Zotit Xhallahu Xhelaluhu, nëse kemi dëshirë që të fitojmë atë që Zoti Xhallahu Xhelaluhu e premton për haxhit të cilët vinë në këto vende dhe i vizitojnë këto vende. Veshja i hramit të ndëruar haxhiler, të cilën na inshallahu taala nesër në Roma do ta bëjmë, apo do të kemi anë derin dhe respektin ta veshim. Çka do thotë fjala ihram? Ihram apo hiram do thotë diçka e ndaluar, diçka që ja ndalon vetvetes në një kohë apo për një kohë të caktuar. Do të thonë, ti me veshjen e ihramit të cilën do ta bëjmë na, na do t'ja ndalojmë vetvetes disa situata apo disa gjëra. Edhe pse realisht ne i kemi të lejuar ato gjëra, mirë po, na prej nesër me veshjen e kësaj rrobe, na do t'ja ndalojmë vetvetes disa gjëra të cilat do të mundohem unë shkurtimisht të i përmendi. Do të thonë, do keni kujdes këto që do të i përmendi, për arsye se nëse nuk jeni të aftë të i kuptoni, do keni probleme, do zë të ndëruar. Çfarë probleme? Do të humni vlerën e haxhillokut, do të humni atë për të cilën kemi ardhur deri këtu të ndëruar haxhiler. Ajo që është më e rëndësishme të ndëruar, është se me pajisjen që do të bën haxhiu, do të thonë me atë frikë, respektin, nderin ndaj Zotit Xhallahu Xhelaluhu, këtu mund të ndërrisht se duhet të i jepet krejt atë qenjen e vete që e ka, pa i dhënë rëndësi vetë vetës, do të jepet asaj dëshirës së Allahu Xhallahu Xhelaluhu, apo thonë ndryshe, o Zot, mua prej këti momenti nuk më intereson kur gjën për vetë vetën time, por thjesht, vetëm dua që ti të të knaqë, vetëm dua që atë që një pëti ta qoj, apo thonë, ta praktikoj, që ti të jesh i knaqën me këtë ibadet të cilën jam duke e bërë. Kjo është ajo më e rëndësishme të ndëruar haxhiler, që neve na mira që pason për ne, dhe të cilën ne duhet ta marrim dhe me këtë duhet jetojmë. Pa marrë parasysh se sa ditë apo për sa ditë bisedohet, është në pjeqe vetëm një javë, jo më tepër të ndëruar haxhiler. Do të thotë, kësaj jave na maksimalisht duhet të japim apo duhet të vëjmë për dëshirën, respektin, nderin dhe Zotit Xhallahu Xhelaluhu, pa mos i dhënë rëndësi vetvetes, edhe pse na do pluhurosemi me veshje të tjera. Ne nuk na intereson ajo që thjesht na do të dukemi të pluhurosur. Nuk na intereson ajo që thjesht na do të dukemi të lodhur. Nuk na intereson ajo që thjesht na do bëhemi të parruajtur e kështu me radhë, por thjesht neve na intereson vetëm kënaqësia dhe razia e Allahut Xhallahu Xhelaluhu. Sa li lejohet një herë do të flasë për ato se çka na lejohet nave si haxhiler kur do t'i veshim ihramet. Do të thonë, kemi të drejtë këto t'i bëjmë. Çka është? Ka mundësi të që haxhiu ta lan, ta pastron trupin dhe kokën e ti nëse ka nevoj. Jo këtë e bënë, por nëse ka nevoj. E nëse gjatë pastrimit të trupit dhe kokës, apo duarve, nuk përdoret sapuni i cili është me misk, shka i themina, ma mirë ta kuptoni. Dhe më thamë, bisedohet për sapuni i cili ka, i është i parfumoset, asesi nuk duhet të përdoret gjatë këtire ditve dhe risa jemi në ihram. Ka mundësi të pastroj shtrupi nëse ke nevojë, je xhunop apo diçka tjetër, je i papastër, edhe kokën, por asesi të përdorish shampon apo të përdorish diçka që është me erë të këndshme. E kupton? Do të thonë do të përdorish diçka që nuk ka erë, por që thjesht pastron. E kupton? Nuk ka të drejtë haxhiu të pastron vetveten dhe kokën e tij. Pastaj ka mundësi haxhiu ta mbulon fytyrën e tij. Flas më tepër për burrat, për meshkujt, po edhe për gratë, kjo vlen. Fytyrën e tij nëse bisedohet se ka pluhur. Nëse ka pluhur dhe ai pluhuri erë e kështu me radhë pengon në fytyrë, ka mundësi të që haxhiu të mbulon fytyrën e tij me qëllim që të mos pluhurosas ose mos marr frymëmarrje me pluhur. Pastaj ka mundësi të ta mbulon të kokën e tij gabimisht me gabim, domethënë pa qëllim, e kuptoni? Nuk ka të drejtë haxhiu të mbulon kokën ke burrë veçanërisht
ta mbulon kokën me qëllim, për arsye se nëse e mbulon dhe s'gjat pak, ki detirohet të pres një kurban të vogël. E kupton? Domthonë nëse rastësisht e ka mbuluar kokën pa qëllim, me gabim, ki nuk obligohet, domthonë ka mundësi kështu dhe lejohet nga ki gabim. Mësëndër, ka mundësi ta nxjerr dhëmbin nëse ka problem me dhëmb. Do të shkon nga i dentisti ta hek dhëmbi, pa kur një farë problemi. Pasande, ka mundësi të takruan të të kokën, keni kujdes tu. Këtu do të keni shumë kujdes, për asi se janë do situata që njeve në duke shumë, si palinje, mirë, për nuk janë palinje, janë shumë me njeve. Ka mundësi të që njeriu, apo haqiju, të takruan kokën e ti dhe të trupin e ti, mirë për thot, nuk gudzon të takruan të atë shumë, sa të shkull të qime. E kuptoni? Dhe kjetë të drejt të takrau shkokën, mi po jo aqë te për sa të shkulli shqime nga koka jëtë, apo shka takrua është të trupin tënë, aqë te për sa të fillosh edhe të knaqësh ma të kruarin tënë, edhe kjo nuk është e lejuar gjatë i hranë. E kupën, ka mundësi të kruar, mi po shumë pak dhe thjesht që të mos e dëmtosh vetë vetë. Pasë ndër, ka të drejt haqiju të mbath, apo të vendhët një bres, një qemer, një kaish, thuani si të i thuani, po ashtu ka të drejt të mban edhe një tort të vogël, e cila të, në të cilat të ka mundësi të bartë dokumentet e ti, të hollat e ti, apo diçka me vlerë, të më tënë, ka që të më i pranuar të është aji, i cili, apo në të cilin të tërbija të lecohet sa ma te për me zonë, për arsjesë, shtë kush që të të ndëgjonë zërin tonë, vëzër të ndëruar, haqilirë të ndëruar, ta asaj tërbijës që na do të shqiptojnë. Nuk është të ku, nuk bisedohet për virës, bisedohet për bim, bisedohet për gur, bisedohet për vendet të ndryshme ka na do ecim. Dhe gjitha të këto për nga meri a.s. në ditën e kiametit do të dëshmojnë para Allahu Gjell në Gjellalu, do të jenë si shefaqi në ditën e kiametit para Zotit Gjell në Gjellalu, duke bërë shefaqi, duke ndërmjetësuar për azotit se ki njeri apo zërin e këti gjatë thërje së telbijes e kam nëguar unë dhe e kam përsërit unë basur e kërëmën se madrimit fjalet e bukura, fjalet e mire që ka mundësi njeri të i të kujtohen në kokën e ti, në zemrën e ti këto që të ti thot këto të i përdor vetëm për hirë të lartëson dhe madron dhe të ndërëm të respekton Allahun gjërbëgjërat kur gjatë tjetër? Kur gjat ku të dihën shka shka mundet njeri unë të lohë gjatë këtire momentele ku të dihën shka. Totalisht do t'i dërzohemi dëshirës dhe knasis a Allah për të dëgjërë, nëse kemi dëshirë të ndëruar haqilirë, të fitojmë atë për të cilë kemi artë këtu dhe zë të ndëruar. Me vetëm shka, jemi ashtu si shduhet. Dhe nga venja lehi sëllatë të sërëm të të kështu. Ku shë thotë të të fjallën la ilaha illallah? Fjallën la ilaha illallah është madrim në vëzër të ndëruar. Ka kuptimin e madrimit. Po është duhet e kjo lebej këllohë, ku me lebej ka kuptimin e madrimit. E kuptoni? Dhe më thonë, të njëtën vend e ze edhe kjo fjallët, cilën na dhe të përsëritim pëndër prej. Do të apres të të lejmin e gëzuar. E kuptoni? Kush do të thotë këtë të telbijen lebej këtë me zonë? Dhe me bindje të sinqertë. Nga telsia e zemrës të dhe të pengamerin këtë këti ki person të do të apres të të lejmin e mirë, lejmin e gëzushëm, e pjetën pengamerin ali hisë salat, ja Resul Allah, a është lejmi i gëzushëm apo lejmi i mirë, gjenetit, ta potha, a i që do të thot të rbijen me zonë dhe me bindje të plotët, do të apres të të lejmin e gëzuar dhe ato cilin lejmë, fitimin e gjenetit, vëzër të nëruar, që realisht ne e kemi në dorët tonë atash, në këto momente, dhe të cimin nuk duhet të lejojmë të na ikë nga dorët tona prasjese, nëse nuk e shvizojmë momentin, shkojnë, shimta të ndëruar, haqilerë, të dishimta, e kuptoni, prandaj, shdo gjë që do të duket e dishim, nëse e veproni, ma mirë mos e bëni, por pjetni, pjetni hoxhullarët do t'ju rekomandojnë, do t'ju tregojnë se si duhet vepruar, mos shkonin kokën tuaj, për arsjese do gaboni, shdo gabim, shka, ka kunder vajtje të ndëruar haqilirë, ka dënim, për nuk është problemi dënimit, hajse e bëjmë në dënimit, për shka, do humbim në ato që na duhet përfitojmë nga kihaj, do humbim se rapen, do humbim mirësi të cilat Zotë Gjallaluhu i prenton për haqilirët të cilat
e bëj si duhet këtë obligim. Inshallah Zoti Xhaleshanu na jep forcë. Inshallah Zoti Xhaleshanu na jep shëndet. Inshallah Zoti Xhaleshanu na jep mundësi kështu bashkërisht duke ndihmuar njëri tjetrin. Jo me muhabet, po me gjithçka që ta krijojmë këtë obligim që Zoti Xhaleshanu na e dha. Që e morëm këtë amanet nga Zoti Xhaleshanu, inshallah taala do ta krijojmë ashtu siç duhet, prasisë nuk ka dyshim. Për atë që kemi ja deri këtu, vetëm për këtë qëllim, unë ti sa askush nuk ka qëllim tjetër. Prandaj, le ta shfrytëzojmë. Le ta shfrytëzojmë dhe le të fitojmë nga kjo e mirë Allahu Xhaleshanu që na është dhënë. Zoti ju shpërblet për këtë. Amen. Amen. Ti falëndrojmë se ti vija e fundit për ligjëratën e bajit. Me siguri i ndihmuat të gjitha situatat, nevojat dhe momentet dhe cilët duhet të gjithet njeriu gjatë kohës i hramit. I përmendit e gjitha, profesorit e shpituar, tre farët faktikisht haqit, i hrami, Arafati, edhe Tawafi e Kabës, të është tre kushtet kryesore, për të cilën qëse të njene për këtire treve mungon, qëse të njene për këtire treve mungon, faktikisht haqi njerën i pa plotësu, njeriu nuk e ka kry haqi. Prandaj, tash fjallën ja japim profesorit dhe imamit të dëvërdolit, u zëtëri afet e mendion, ta merë fjallën edhe kipi për disa fjallë rrët këti organizimi dhe rrët ardhjes tonë në këto dhende të shejnë. Urdo, profesor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين فالمدرين متفن الله جل شأنه صلوات تقوشين بمحمد عليه السلام فاميليان تي شوكة تي dhe të gjithë muslimanët të cilët kanë ndjekur dhe ndjekur rrugën e Muhammedit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Haxhiler të nderuar, ju sonte patët rastin nga hoxha i nderuar të ndëgjoni për disa nga rregullat e haxhit, disa nga rregullat të cilat ne duhet të përmbahemi këtyre ditëve derisa të jemi në Hiram, dhe besoj se shumica prej jush të t'i mbani mend këto rregulla, por edhe nëse nuk i mbani mend, ne këto ditë të jemi vazhdimisht bashkë dhe për çdo moment ne do t'u japim sqarime të tjera, me qëllim që ju mos bëni të një lëshim, të krim haqin ashtu si që ka urdhrua Allahu Xhaleshanu, dhe ashtu si që ka porositur për nga mërja e selam. Unë do të mundohem shkurt të folit të qka rreth vlerës e haqin, pasi më nuk ka nevoj të flasim për regullat e haqin, tjesht të mundohem që me disa hadithet të për nga mërja e selam të përgozoj për mundin që ju e kini dhonë këto ditë, për pasurin që keni hargjuar për hirë të Allahu Xhaleshanu dhe për atë lodhjen të cilët dhe ta përjetoni këto ditë derisa të krijojmë këtë farz që është një prej farzëve të Allahu Xhaleshanu. Pikë së pari, çdo njëri prej nesh duhet të jetë mirë njohës dhe disa herë apo shpesh herë të thosë Elhamdulillah o Zot, Elhamdulillah ja Rabbil Alamin, që më mundësove unë të vizitoj qitetin e pejgamberit alayhis salam. Elhamdulillah o Zot që më mundësove të vizitoj qabën e nderuar, Betullahin, shtëpinë Allahu Xhaleshanu. Pse duhet të themi Elhamdulillah? Ka shumë njerëz të cilët ju i njihni me siguri, kanë me miliona, apo as vetë nuk e di sa pasuri, sa mall kanë. Por ato jetojnë vdesën dhe Allahu Xhaleshanu nuk va mundëson që këmba e tyre të shkeljen në këto vende të shenjta, në këto vende të bekuara. Prandaj për këtë gjë ne duhet të jemi mirënjohës Allahu Xhaleshanu, ta falënderojmë Allahun Xhaleshanu që na dha mundësi të vizitojmë qytetin e pejgamberit alayhis salam, të vizitojmë edhe varrin e pejgamberit alayhis salam, të dërgojmë salavat pejgamberit alayhis salam dhe të lutemi Allahu Xhaleshanu që të na mundsoj shefaatin e pejgamberit alayhis salam në ditën e gjykimit. Kolega i nderuar përmendi një ajet kuranor ku Allahu Xhaleshanu flet për haxhin. Dhe Allahu Xhaleshanu të përgatiteni për haqë, se ju nuk është një uthtimi thjesht, por është një rrugë që kërkon Allahu Xhaleshanu. Për përgatitja maj mirë, është
të përgatitesh me iman, të përgatitesh me devotshmëri. Të dish se kitë këtë lodhje e bën vetëm për hir të Allahut xhaleshanu, ta kënaqish Allahun xhaleshanu. Agjiler të nderuar, ka shumë njerëz të cilët e krijnë haxhin dhe kur shkojnë në shtëpi, siç është zakon, çdo kush vjen të dëshirojë një misardhje, bëjë një dua, inshallah Zoti u kabul, kabul haxhin. Dhe ka shumë njerëz të cilët thon, kem e bëm çat punë që duheshte edhe erdhë. Ki nuk është haç. Ki nuk është haç. Por duhet të thuash kem që ta fitojmë kënaqësinë Allahut xhaleshanu, sepse ai më thirri të shkoj atje. Sepse ti je njeriu më i nderuar, Allahu xhaleshanu të nderoj prej shokëve të tjerë, prej miqve të tjerë. Ti të jesh nderuar të shkelish në qytetin e pejgamberit alayhis salam. Të vijesh ballin tënd në Rauda, në kopshtin e xhenetit, aty ku është falur pejgamberi alayhis salam dhe ashabët e tij. Kjo nuk është punë ti e shkova dhe erdha. Por këtë duam vetëm ata të cilët e përjetojnë haxhin. Pra ti je njeriu më i nderuar të marrësh pjesë në Betullah, në shtëpinë Allahu xhaleshanu. Ne dim në haç ka me miliona njerëz, 4 milion, 5 milion. Për më tepër se 5 milion njerëz, Allahu xhaleshanu lishon me lagje në këtë vend të bekuar. Nëse ka 5 milion njerëz, disa herë më tepër janë prezent me lagje të Allahu xhaleshanu. E çka bojnë me lagje? Ato bojnë dua për ne dhe kërkojnë bekimin Allahu xhaleshanu. Prandaj kjo është një nder i veçantë për çdo haxhi. Edhe nuk duhet të thosë se kesh e bëna dhe erdhë. Jo, kesh që të kriji farzin Allahu, kesh që të fitoj dashurin Allahu xhaleshanu, dhe shpresoj në xhenetin Allahu xhaleshanu. Pejgamberi alayhis salam thotë për haxhin e pranuar, nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Do të thonë, kjo duhet të jetë ajo përjetimi i çdo haxhiu, i cili këto ditë me vërtet haxhi ka edhe disa lodhje. Ka momente ku çdo njëri prej nesh do të lodhet, sepse pejgamberi alayhis salam thot për haxhin e pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. E të fitosh xhenetin, pa tjetër pak edhe të lodhesh. Tregon njëri prej dietarëve të Pakistanit, kur kthehen haxhit Muhammed Iqbali, kur kthehen haxhit të Pakistanit në Pakistan në vendin e tyre, ai shkon ti bojë ziare. Edhe i pyetën haxhit, çka më kini sjell prej qytetit të pejgamberit alayhis salam prej Medinës. Të gjithë të thonë, po kemi sjell të spi, kemi sjell miska, gjurata ndryshme. Jo, çka më kini sjell prej ngrocis, butësis, ombërsis të karakterit të pejgamberit alayhis salam. Çka ndikoj në shpirtin tuaj kur vizitua xhamin e pejgamberit alayhis salam. Çka ndryshoi në sjelljen tuaj kur e vizitua dvarin e pejgamberit alayhis salam? A ndryshove diçka apo si shkove erdhe? Sepse Allahu xhaleshanu nuk e ka bëu farsin vetëm shkojmë dhe të vim, haxhin farsin. Për të bëhemi të devotshëm dhe të bëjmë këtë vetëm për hir të Allahu xhaleshanu. Nuk do ta zgjas më tepër, do ta përfundoj vetëm me një hadith të pejgamberit alayhis salam, ku thotë se në ditën kur haxhiu pastrohet, lahet, është një prej suneteve që haxhiu para se të vishë ihramin, të laje trupin e tij, të pastrohet, të rregullohet. Pejgamberi alayhis salam thotë, në atë moment kur lan trupin e tij, ashtu siç pikon ujti prej trupit të tij, së bashku pikojnë edhe gjinahet prej trupit të tij. Inshallah Allahu xhaleshanu në këtë moment kur të lahemi për ihram, inshallah na lan të gjitha gjinahet të cilat padyshim çdo kush prej nesh i ka. Pastaj pejgamberi alayhis salam thot pasi të vish ihramin, kur të voj në jetë, kur të thot lebejk Allahumma lebejk, Allahu xhaleshanu i pranon duat e tyre, lutjet. Thot pastaj kur të shkoj në Betullah në Qabe të voj tavafin rreth Qabes, Allahu xhaleshanu haxhilerve u pranon atë pendimin e tyre. Dhe kur shkon në ditën Arafatit, kur të gjithë njerëzit me milionat në të njëjtën ditë, qofte edhe pasaniku më i madh, qofte edhe mbretri më i madh, qofte edhe fukara i më i madh të ditën me një veshje të barabartë. Askush atë ditë nuk dallohet prej tjetrit. Të gjithë janë të barabartë. Që simbolizon ditën e gjykimit.
ditën e Arasat Bajdanit, kur të gjithë do dalim për para Allahu Gjeleshanu dhe do të kemi qatë qefinin tonë të cilët e kemi. Ndërsa njeriu do të dalohet vetëm me veprat e ti të cilat i ka punuar. Pastaj pejgamberi alayhis salam më përfundon këtë ditë të shkëngjat, u shkurtimisht do ta përmes, thot në atë moment Allahu Gjeleshanu krenohet para melaqeve të veta dhe thot o melaqe të mija, a ishini robërit e mi, kanë ardhur me mira kilometre vetëm ta zbatojnë një prej urdhrave të mi. Kanë lodhur trupat e tyre, kanë hërxhuar pasurinë e tyre. O melaqet e mia, dëshmoni ju se unë i fala ata. Kjo është premtimi që Allahu Xheleshanu e premton në ditën Arafatit, në ditën që është nga ditët më të mëdha tek Allahu Xheleshanu dhe pejgamberi alayhis salam të ditën Arafatit. Shejtani është më i mërzitur se çdo ditë tjetër. Më thon, më i mërzitur shejtani mallkuar ka qenë në luftën e Bedrit. Kur pa se Allahu Xheleshanu dërgoi me mira me laqe të ndihmojnë muslimanëve. Dhe më i mërzitur është në ditën e Arafatit. Dhe thot, si është e mundur? Njerëzit kanë ardhur me shumë gjinahe, me gjinahe të mëdha. Si është e mundur që këtë ditë Allahu Xheleshanu t'i falë dhe të kthehen në shtëpijat e tyre pa gjinahe? Inshallah Allahu Xheleshanu në këtë ditë të Arafatit na i falën të gjithë gjinahet tona dhe inshallah pas haxhit të mundohemi të respektojmë gjitha urdhrat të Allahu Xheleshanu porosit e pejgamberit alayhis salam dhe me të vërtetë të ndryshojmë diçka në karakterin tonë. Ju falenderoj. Ju falenderoj profesor Afet Efendiu për lideratën e mbajtur, për kolegëve të mi, profesorëve të respektuar, për lideratat e mbajtura. Andaj ju falenderoj edhe juve që patët. Agjensioni për haqë dhe umre me Kamedina nga Gostivari i informon gjithë familjet e agjinve që uthua në përmjet këti agjensioni, se ata janë shëndoshe mirë dhe se aktualisht ndodhe në Mekke, ku kanë nisur t'i kryen ritualet e haqit. Si që bënë me dje, Hoxha Fet Badini në një linë telefonike, ditën e shtunë pas faljes e namazit e acis dhe pas përfundimit të 20 namazeve në gjamine për nga Merit a.s. që është një prej suneteve, haqin që janë nisur nga Medineja drejt Mikatit, Dhululejfes, vendit ku bëhet njeti për haqin, dhe pasi kam veshur i hramet, kam bërë njetin për umre. Ditën e djelë pas namazit e sabahut, haqileret kam bëritur në Meke ku haqin kam pushuar dhe më pas në mbrëmje kam kryer tavafin dhe saj në umres. Allahumme, barik, ala Muhammedin, wa ala, si pas Hoç Beadinit, edhe pse gjithë këto rrugtime duken të lodhshme, haqjit janë të gëzuar, sidomos pas atë i momenti, kur kam parë shtëpinë Allahut, qaven. Ditën e shtunë pas faljes e namazit të jacis, unë nisëm prej Medinës e ndëruar, pas i përfunduam falje në 40 kohëve të namazit në gjamine pejgamberit a.s. që është një prej suneteve. Pastaj unë nisëm drejt Mikatit, Dhulhulejfe, vendit ku buhet një jeti për haqjin, ati bashkë me haxhilerët vishëm ihramet dhe bëm një jetin për umre. Në mëngjes, ditën e diellë, pas namazit të sabahut, arritëm në Medinë, në Mekën e nderuar, ku haxhilerët pushuan dhe në mbrëmje kritëm tavafin dhe sajin e umres. Momentalisht, të gjithë haxhit janë të gëzuar, prej momentit të parë, kur pa në shtëpinë, Allahu Xheleshanu u qabën e nderuar, dhe me të vërtet përjetuan kënaqësinë më të madhe shpirtërore kur u takuan për herë të parë me shtëpinë Allahu Xheleshanu me qabën e nderuar. Këto ditë haxhin Gostivanas do të qëndrojnë në Mekën e nderuar, kurse nga dita e martë në mbrëmje do të nisen për Arafat që është një nga farzet e haxhit. Nga agjensioni Mekka Medina bëjnë me dije se do vazhdojnë të jenë në kontakt me familjet e haxhinve, vetëm e vetëm që edhe ata të dinë dhe të njihen me gjendjen dhe shëndetin e familjarëve të tyre gjatë qëndrimit në vendet e shenjta. والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا një dit shumë e rëndësishme për besimtarët. Qëllimi kryesor i ndërtjes në Arafat është që besimtari apo haxhiu të drejtohet Allahut Gjeleshanuhu me lutje, që Allahu Gjeleshanuhu që pranon lutjen e tij të cilën ai e bën me të vetëmin qëllim që të avrin knaqësin e Allahu Gjeleshanuhu ve Gjeleshanuhu. Për këtë dit shumë të rëndësishme, ne sot kemi përgatit një program të shku, nuk të të zgjasim të për të shkak se qëllimi kryesor të shku është qëllim të drejtohen e Allahu Gjeleshanuhu ve Gjeleshanuhu. Edhe në këllet më të e të kohë, që pasi e falim namazin e kretis e veqitejis, ku të njëjtim faktikisht namazin e akshamit e vejatsis, që se në nëmësonë Allah në lëshonë të falim në salifet. Pra taj, ne dhe i sa jemi këtu në Arafat, nuk të dalim kërë Arafat e për në speratur të jeli, ku për të në dhe atë e të ne këllur përgatit që për dalim në Arafat. Që tash, të të bajt një ligjerat, e më avat të ndëruar agjilerët, zonat ju diri ma isha Allah haqi se gjindeni në vendin i cili vend deri me përëndimit e djelit në Allahun për para bojeni të gjithë haqi. Une nuk du ju mbaj shumë, një edhe 15 minutësh të foli pak e pak një temë për e zmanë prinshe, por e lidhë në Arafat. Tem që për zinë e këllë të gjithë për shëllarë të jojnë, por në këtë vend një pekur, që se pasë edhe qefë një pekur, një sa gjana të tyre në laj në kara, do t'i merë një sama kolaj vesh. Nikush da pëjtët, une në kohat e fundit, që kalë zërësis kemi ndetë,
ndoshta 50 vjetë që ka po. Para 50 vjetë që ka gëzefat s'ka konë si vjetë. Edhe dikush e bon pitje, thot, Allah i Adam Aboje ka po haqë. Pa dyshim, une ju a them, pi që ketë vend, ta dini se, insha Allah u dala, 100% Allah i bon ka po haqë. Edhe Adam Aboje haqin ka po. Pse? Pse une nuk e thema, atë do të Allah u që me shanë, të kime Allah e la e dhja e dhja e dhja e dhja e Allah e nuk në hukën, pa ashtë një gjohë vlerat e një e një cilu, ka një së rukë Allah i që dhe shanë. Kër themi Arafat, në qket vend, Allah i që dhe shanë u masi që e ka zos kriesën e vetë, e ka kriju edhe Hazret i Ademin, i kam bil të gjithë sende, ma mos kesen send, ose lidhje kontakte në dëmjak, por Allah i Gjeleshanu mu vetës i ka dhanë 100 rahmete. 100 rahmete. I atimve 100 rahmete, 99 rahmet i ka marrë vetë. I ka marrë vetë. Por në dunja Allah i Gjeleshanu mu e ka lishu vetëm një rahmete. Do me thonë, për një qinë rahmetave, dunja e kemi vetëm një rahmet. Edhe aj rahmet i im, që është këzrip dunja, e të një ku këzrip? Këzrip tu. Gjemelu rahme, kodra e mëshiras. Tu e kemi kodrën e mëshiras. Pse thiret kodra e mëshiras? Kodra e mëshiras thiret se Allahu Gjeleshanuhu i ka urdhru Hazreti Gjebrailin për herë të parë që t'i bashkoje Hazreti Havan me Hazreti Ademin. Mas gabimit ata që shëgonan, do me thërë Allah i Gjeleshanu kër i zdripi për gjenet, njoni e që i kane e Indis, që i kane e Palestinës e Gjemanë. Edhe bashkimi kër erë bashkimi që t'u bashkë në këtë kodrë e Arafat për Allah i Gjeleshanu i bashkoje e mërë. Kur them se isha Allah t'jeni sigur se Allah i në pranë haqin dhe va kalzoj vëqem prekat e rastje dhe lezoj di hadiset, këta hadiset i kam shumë mera kur va doftoja gjinderve edhe besoj se në shofë një Allah i Gjeleshanu që të për neve edhe neve që të për Allah i Gjeleshanu. Thot Allah i Gjeleshanu, thot inni, kur them, thot Allah i Gjeleshanu, ki nuk është ajet, por është hadis kutsi. A hadis kutsi e dini që shdo me tonë, do me tonë dirë ka vërë. Ka goja e pejgamberit të lesa, është maj forë se sunet, pa pagës është maj zaif se ajeti. Fjale e Allah u tosh, veçëm që shdo të kujt të gojas pejgamberit të lesa. Nuk është e shenume në Kur'an. Thot Allah i Gjeleshanu, inni wal insi wal gjinni fi nebe in adhim. Sot, une thot që ditem me njerëzit edhe me e gjindet. E khluk vë jo obedugire, une e krijoj thot, po a i bon seshte që të rëfush. Harzuk vë ju shkeru si vaje, thot, une i api risku njerëjut, po a i e falimendaron shoqin e vetë, ose dostin e vetë, ose direktorin e vetë, ose diku qëtë. Thot, e të otë dedu i lejhim bi rahmeti, une thot valishoj atimve rahmetin tem. A për atë që shvalishoj rahmetin tem, njerëzime thot, o humje të bëgë adu në alejhje bil mesajim. Thot, ata mu më këthin me qarë me gabime, me punat këqia, me jona mashë, pa dhame zeqa, edhe të gjithë punat këqia. Do me dërgune rahmetin valishoj atimve, ata ma shpin me keqen. Masë ne i thotë Allahu Gjeleshanu, ehlu dhikri, ehlu me habbeti. Ata të cilat thotë, më përmendin mu, ata janë të dashmit bija janë, thotë Allahu Gjeleshanu. Do me thonë, Allah i donë ata njërës të cilat, qka bojnë? I bojnë zikrë Allahu Gjeleshanu edhe e përmendin Allahu Gjeleshanu. Ehlu taati, ata të cilat vinë ose e ndigjojnë fjallën time,
ehlu mehabbeti. Edhe ata janë më tepër të dashur tek Allahu xhaleshanu. Thot Allahu xhaleshanu men atani taiban. Men atani taiban, talaqaitu min ba'i. Ai i cili më vjen mu duke kërkuar pejgamberin alayhi salatu wasalam, a janë më të dashura se sa të luftën në rrugën e Allahut që të xhaleshanu. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, botët janë më të dashura se sa të jeshtët në luftë në rrugën e Allahut që të gjelaluhu. Apo thonë ndryshe, na jemi sot vëzër të ndërruar shumë më të rëndësishëm ke Allahut që të gjelaluhu se sa luftarët të si të luftojnë në rrugën e Allahut që të gjelaluhu. Nuk ka ditë të pejgamberi alayhi salatu wasalam që Zoti xhaleshanuhu nuk nxjerr nga zjarri i xhehenemit të më tepër të besimtarët se sa do të në ditën e Arafat. Dhe në këtë ditë Allahu xhalla xhelaluhu shumë më tepër falën me mëshirën e tij besimtarët të cilët janë të ngarkuar me mëkatet. Allahu xhalla xhelaluhu të nderuar haxhinë është krenar me na. Ai krenohet me na që gjendemi sot këtu në këtë manifestim, ku të në manifestim qëndror, ku marëm pjesë haxhinër nga e tërë bota, apo përfaqësues të gjitha popujve musliman, pa marë parasysh se nga janë të gjithë këtu përcjellin mesazhet e popujve të tjerë, e vëllezërve të tjerë, kujt? Allahu xhalla xhelaluhu, përcjellin mesazhet e tyre gjithkujt këtu. Po veçarisht mëshirës së Allahut xhalla xhelaluhu, duke u lutur në emër të tyre personal, po ashtu duke lutur Allahut xhalla xhelaluhu edhe për vëllezërit e tyre të cilët i kemi lënë atje në ato troje tona të ndryshe atje në Maqedoni. Në ditën e Arafatit, në haxhin që e bëni vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam, pas kohës i qëndis e thirën pejgamberi alayhi salatu wasalam Bilalin radiallahu anhu dhe i thot, mi thirë të besimtarët të të vinë të flasë të diçka, në të njëjtën kohë, në të njëjtën mënyrë. Të bëhen besimtare para pejgamberit alayhi salatu wasalam, gritet pejgamberi dhe u thot kështu, pak më parë të më erdi të Gjibrili alayhi salam, dhe më solli të selamet e Allahu xhalla xhelaluhu. E kuptoni? Po erdi Gjibrili alayhi salam dhe më solli selamet e Allahut juve. Sjell selamet e Allahut xhalla xhelaluhu çdo njëri haxhi që do të shijon apo që do të qëndron në këtë vend deri kur? Deri në shkatrimin e botës, vëzër të nderuar. Edhe na jemi pjesë e këtij hadithi të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe thot, dhe na premton tot Allahu xhalla xhelaluhu tot se të gjithë ata të cilët janë sot tot këtu në këtë ditë në Arafat tot i ka falur dhe u ka falur tot të gjitha tot gabimet tot që i kanë bërë. Ngritet Omeri radiallahu anhu dhe i thot, ja Resulallah tot, a vlenë thot kjo vetëm për natën që jemi sot këtu? Jo, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kjo nuk vlen thot vetëm për ju, kjo vlen thot për të gjithë besimtarët të cilët thot gjatë gjithë historisë së ekzistencës së Arafatit, gjatë gjithë historisë së ekzistencës së njerëzimit të cilët do të vinë këtu dhe do të bëjnë vizit të këtij vendi. Kjo vlen thot për të gjithë ata. Do thonë edhe na vëllezër të nderuar jemi pjesë e mëshirës së Allahut xhalla xhelaluhu. Shumë haqi interesohen se qa lutje është do të bëjnë sot. Në shpesh herë të ndëruar haqiler, e përmendje dhe hoxha i ndëruar, se ka një lutje të thot për nga meri alayhi salatu wasalam, një lutje shumë e vlefshme që sot na do të bëjmë, edhe duhet vazhdimisht të bëjmë. Ashtë një lutje që thot për nga meri alayhi salatu wasalam, të gjithë thot për nga merët, që gjithë historistët e kanë përsëritur, e kanë thonë, më thonë prej Ademit e vazhdimisht, deri në ardhin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, i cili po ashtu e përsëritte në këtë ditë, në gjatë qëndrimit të tij në Arafat. Cila është ajo lutje? La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo, vëllezër të nderuar, nuk është lutje.
edhe ashabet ju drejtuan për nga meri dhe i tanja Resulallah. Ne të pjesim se qënë lutje është bëjmë. Jo të madhërojmë Zotin, se kjo është një madhërim, kjo është lartësimi Allah, kjo është një falendërim që i bëhet Zotit Gjellë Gjellalu. Ne kërkojmë një lutje që të i lutemi Zotit sot, që të në pranonë të lutje. Atëherë për nga meri a.s.s. dhe sëram thot, o mirë thot për ju. Pse do të mendoni thot se Zotit Gjellë Gjellalu, kur ju thot do të madhëroni atë, lartësoni atë, në kuatim thot halet e juaja, në kuatim prengat e juaja. Nuk atin problemet e juaj e që i keni. Po, ju thot, bashkoni me madhrim, se dhe të gjeni Zotin Gjellë Gjellalu hu të shkat, me mëshirën e ti të madhe që e ka, edhe atë duke u drejtuar ju. Që të qëndrimit për nga merit a.s. në Arafat, në atë haqjidokun që e boni, vjen një di vetë të lëzër të ndëruar dhe e pjesën për nga merit. Mua të pjeqe që dëshirëm edhe na të i bëjmë sot, e pjesën kështu. Ja Resulallah, që është problemi, thot ka, thot haqji, ju thot, kër e bënd, thot haqji, që është problemi, thot ka, thot, për namazin, thot që falet, thot në bës tavafit, që të pire që atë namaz që i bëjmë bës tavafit, në shë një kujtohet, në file, sunet namaz që i bëjmë, bëzëndi, thot po është, thot, vrapimi, thot që bëjmë prej safas në mërve, atë vesme, thot që e bëjmë, që e kemi borë dhe na, dhe që dhe të bëjmë i shalohu të ala dhe njerë, që është përbimi ka, vazhdojnë dhe thëtë, që ndrimi në Arafat, që është përbimi ka, dhe hudhja e gurve të cilën të të bëjmë na në mina, i shalohu të ala nesër, në mëngjezin e hershëm, që është përbimi ka, atëhe për nga meri ale hisësave, për sërën të të kështu. Namazit të që falet të bës të lafit të, ka të shpërbimi të sikur të lëshosh të një rob, lëshosh një rob në kohën e pejgamberit ish një punë shumë e madhe të zotë ndërruar. Më sandej vazhdon të vrapimi thot me Safas dhe Merdhes që e bën thot besimtari thot llogaritë thot ke Allahu xhalla xhalaluhu sikur thot me lëshu thot 70 rroba. 70 vet rrob që janë të i blesh dhe t'u japish lirin. Do të thonë me atë pasurinë tënde të fitojnë lirin. Vazhdon të thot qëndrimi thot në Arafat thot Allahu Gjellë Gjellaluha për të këtë qëndim që bëjmë sot, Zotë Gjellë Shanuhu lëbdërohet dhe krenohet para me legve, duke thonë se ja robit e mi të shveshur, të veshur njët, të raskapitur, të pluhurosur, nuk u intereson kur gjën nga vetja e tyre, gjithë shka që ka bëjnë, janë luqje drejtuar mëshirës a Allahu Gjellë Gjellaluha. Dhe pa më dishje se këtu mëshire e Zotit Gjellë Shanuhu është dhe do jetë prezente e vëzër të ndëruar gjithë gjithë historinë së existences së Arafat. Që ma të ndëruar? A që lirë të ndëruar? Nesër isha Allahu të ala na do të vazhdojmë rrugën e Minës, apo do të të bëjmë, apo do të mbledhim disa gurë të në Muzdalife dhe do të vazhdojmë rrugën drejt Minës, ku do kemi rastin dhe mundësin të hudhim gurë, a që jemi një vend. Në shikim të parë duket se çka bëjmë, bëjmë kot. Apo fugë shkurt dikund, ti sellish një kurit. Kret është e kot kështu realisht kur e shikon. Mirë po. Ktu shet një histori shumë e rëndësishme vëllezër të nderuar, një histori që të sill të qash. Një histori të cilën na nesër e rinqallim vëllezër të nderuar, apo me atë veprimin që do të bëjmë ne do ta rinqallim atë histori që ka ndodhur kushe disa mi vjetë më herët, dhe atë historin e Ibrahimit a.s. me të birin e ti, Ismailin a.s. Kur merë urdhër, Hazreti Ibrahimi a.s. të bën sakrifiks djalin, birin e ti, Ismailin, e cili sa ish bërë të ecë pas prindit të ti, sa ish bërë të shkon pas ti dhe të tregon, apo të shion atë dashurin e prindit, Ibrahimi a.s. merë urdhën nga Zoti Gjellë Gjellaluhu që të sakrifikon, të bën kurban të ndëruar haqjilir. Dhe qka? Pa më dishje, merë birin e ti dhe qka merë rrugën për të sakrifikuar, për të bërë kurban. Mirë bon, në vendet që na do t'i kalojmë të ndëruar haqjilir nesër, në vendet kalon edhe Ibrahimi a.s. me të birin e ti këtu Muzdalifen, ku Ismaili a.s. si fëmi, mirte, apo merte me vete shka gurë, si të mi loste me ta, lunte me ta, edhe
rrugës me babajnë e ti, me njësë ishti përvedishëm se ku shkon, ku e qonë baba i vetë. Mirë për kur afrohet minës, vjen shajtani i malkuar dhe i drejtohet Ismailit dhe i thot, a je i vedishëm ti se ku qonë baba jotë? E din ti se ku të qonë baba jotë? Baba jote ka vendosur që sot të të sakrifikon, të të apret kokën, për kote kote, pa asë një arsije, të marrë një shpirë që sa ka filluar të zgullon, apo të zviron, me një fjallë. Ki vëzër të nërë? Aftësia e një fëmiju i cilin të ardhmen dhe vohet për nga merë, apo ajo që Zotë Gjellë Gjellaluhu janë gjellë në atë zemrë, në atë shpirtin e ti, të kështu. Unë thot ja kam dorzuar thot vetë vetën time, Allahu të lartëpadhruar. Haxhin nga Gostivari që udhëtuan nëpërmjet agjensionit Mekka Medina janë në Arafat, bazuar në thënien e profetit, haxhi është Arafat. Pas faljes së namazit të drekës dhe ikindis, haxhin kanë dëgjuar predikimin e kësaj dite të shënuar. Në fjalët e tyre organizatorët e haxhit nga agjensioni Mekka Medina kanë falënderuar Zotin për mirësitë e tij të panumërta. Si pas Hoxha Fethi Beadini, në këto ditë në këto vende, adhurimet marrin të tjera vlera. A ju ka kujtuar agjime se këto ditë lidhen me të ngjarje të rëndësishme, si haxhi, kurbani dhe përfundimi shpalljes së Kuranit. Pas përëndimit të djelit haxhin do të nisen për në Muzdelife ku mblidhen guralecet. Në Muzdelife ato do të qëndrojnë deri në linjën e djelit të ditës së parë të Kurban Bajramit. Pas ta nisen për në Mina ku hudhin 7 guralec. Pas hudhjes së guralecve do të shkojnë në Mekë për të kryer tawaful ziare dhe sajin e haxhit. Edhe në ditën e 23 të Kurban Bajramit, haxhin do të hudhin nga 7 guraleca në 3 pika të caktuara. Pas hudhjes së gurove, ditën e 23 të Kurban Bajramit, haxhive u mbetet vetëm tawaful veda, të cilën do ta kryejnë një ditë para se të nisen për në vendlindje. Pas perëndimit të diellit, ne me haxhilerit do të nisemi për në Muzdelife ku do të mbledhim guralecet. Në Muzdelife do të qëndrojmë deri në lindjen e diellit të ditës së parë të Kurban Bajramit. Pastaj nisemi për në Mina ku do të hudhim 7 guralec. Pas hudhjes së guralecve do të shkojmë në Mekë për të kryer tawaful ziare dhe sajin e haxhit. Edhe në ditën e ditë dhe të tretë të Kurban Bajramit do të hudhim nga 7 guralece në 3 pikat e caktuara. Pas hudhjes së gurve në ditën e ditë dhe të tretë të Kurban Bajramit na mbetet vetëm tawaful veda, të cilën do ta kryejmë një ditë para se të nisim për në vendlindje. Haxhin shqiptar ndodhen prej disa ditësh në qytetin e shenjtë të Mekës, në shoqërinë e miliona besimtarëve musliman nga mbarbota. Gjendja aty shëndetësore paraqitet e mirë. Në çdo moment ata kanë pranë kujdesin e mjekëve specialist dhe të stafit të shërbimit. Lutemi Allahu Xhaleshanu që të na lehtësoj këtë rrugë dhe të na pranoj në jetën dhe lutjet tona. Lutemi Allahu Xhaleshanu që të na bekojë për adhurimin e tij, për vizitën e shtëpisë së tij dhe krerin e të gjitha urdhrave të tjera fetare. Për ndryshe, sot është dita e Arafatit, ajo është dita e 9 e muajit Dhulhijhe, si pas kalendarit hijri. Kjo ditë madhështore karakterizohet me disa karakteristika. Ajo është dita e përfundimit të shpalljes kuranore dhe plotësimit të islamit. Ajeti i fundit që Allahu fuqiplot i azbriti Muhammedit a.s. ishte ajeti kuranor, të cilin i azbriti në Arafat. Sot ua përfundova juve fejën tuaj dhe ua plotësova juve dhuntit e mija dhe jam i knaqur që feja juaj është ajeti islami. Dita e Arafatit është e veçantë, pasi është pjesë kryesore e haxhit dhe dita kur lutjet e haxhimeve në Arafat plotësohen nga Allahu i madhruar, është dita e përsosjes së fesë, e festës dhe faljes së mëkateve. Haxhit e Gostivarit vazhdojnë me kryerjen e obligimeve të haxhit. Hoç Afet Beadini, njëri nga udhëhecit fetar të haxhinjeve, në një prononcim për TVD, nga kiblia e besimtarve flet mbi rëndësinë e ditës së Arafatit si pjesë kryesore e haxhit. Ai me këtë rast uroj të gjithë muslimanët të përfshirë edhe familjarët e haxhinjeve për festën e Kurban Bajramit, me shpresën se haxhit do të kthehen me haxh të pranuar dhe mëkate të falura. Sot me haxhilerët gjendemi në Arafat. Dita Arafatit është ditë e veçantë pasi ajo është pjesa kryesore e haxhit dhe dita kur lutjet e haxhive në Arafat plotësohen nga Allahu i madhruar, është ditë e përsosjes së fesë, ditë e festës dhe faljes së mëkateve. Muhamedi a.s. ka thonë haxhi është Arafat. Kështu çdo njeri i cili del të qëndroj në Arafat për para lindjes së diellit e ka përmbushur haxhin e ti.
Allahu e ka nderuar këtë ditë me falje dhe begati dhe i ka dhënë vlerë të madhe. Për këtë Muhamedi a.s. i dërguar i fundit i Allahu Gjeleshanu thot, nuk ka ndonjë ditë që është më me vlerë tek Allahu Gjeleshanu se sa dita Arafatit. Në një hadith tjetër pejgamberi a.s. thot se dita më e mirë është dita Arafatit. Falja dhe begati të kësaj dite arrihen me shpeshtimin e lutjeve, largimin nga mëkatet, si dhe me ngritjen e nivelit të turprimit për mëkatet e bëra. Muhamedi a.s. thot lutja më mirë është lutja që bëhet në ditën Arafatit dhe lutja më mirë që kam bëhë unë dhe pejgamberët para meje është fjala La ilahe illa Allah wahdahu la sharike le, lehul mulku wa lehul hamdu wa hua ala kulli shejin kadir. Pas përëndimit të djelit, ne ma gjilerit do të nisemi për në Muzdalife ku do të mbledhim guralecet. Në Muzdalife do të qëndrojmë deri në lindjen e djelit të ditës së parë të kurban bajramit. Pastaj nisemi për në Mina ku do të hudhim 7 guralec. Pas hudhjes guralecve do të shkojmë në Mekë për të krijuar tavaful ziare dhe sajin e haxhit. Edhe në ditën e ditë dhe të tretë të kurban bajramit do të hudhim nga 7 guralece në 3 pikat e caktuara. Pas hudhjes së gurve në ditën e ditë dhe të tretë të kurban bajramit në mbetet vetëm tavaful veda të cilën do të krijim një ditë para se të nisim për në vendlindje. Lutemi Allahu Gjeleshanu që të na lecoj këtë rrugë dhe të na pranoj niyetin dhe lutjet tona. Lutemi Allahu Gjeleshanu që të na bekoj për adhurimin e ti, për vizitin e shtëpisë e ti dhe kririn e të gjitha urdhrave të tjera fetare. Jurojmë të gjithë miqve dhe familjarve në emrin tim dhe në emrin e haxhive festën e kurban bajramit. Nga Mekja nderuar informon Afet Beadini. Ko gjithë kur vjen në nivel, sumë zen, mali zemrën, ma vret, loti lotin se pret, loti lotin se pret. Ko e haqit kër jenë e një venë, sumë zenë, madhi zemrën më vret, loti lotin se pret, loti lotin se pret. Qabe maje bukurje, qabe ku i madhi zot, zemra i me në shtatje, për shdo vjetë, për shdo motë. Qabe maje bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo mot. A nuk a vel për mu në me ke me shku ati hramun me vesh, ftyra i me në bushesh, ftyra i me në bushesh. Qabe maje bukurje, ka beku i badi zot, zemra i me në shtatje, për shdo vjetë, për shdo motë. Qabe baje bukurje, t'ka beku i madhi zot, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo motë. Kibleti e për ne,
Qa bezemenat dan krenaria jon Shumë miliona një fe Kibletie për ne Kibletie për ne Qa be moje bukur jet Ka be ku i badizot Zëbra ime është atje Për shdo vjetë, për shdo mot Qa be moje bukur jet Ka be ku i badizot Zëmra ime është atje Për shdo vjetë, për shdo mot Mbi 750 të vdekur është bilanci i rëmujës së shkaktuar në lokalitetin e Minas, në afërsi të Mekës, kanë bërë të ditur autoritetet në Arabinë Saudite. Po ashtu është konfirmuar se edhe rreth 900 të tjerë janë lënduar nga një ikje rëmujshme gjatë pelegrinazhit të Haxhit në Mina, rreth 5 kilometra larg Mekës. Incidenti ka ndodhur 5 kilometra nga Meka dhe sipas autoriteteve të mbrojtjes civile, gjithçka ka qenë pasojë rëmujës së krijuar mes njerëzve për të kryer ritin e Haxhit. Ndërkohë, siç bën të ditur, ekskluzivisht për televizionin ART, Hoxha Fete Beadini, një prej organizatorëve të Haxhit në rajonin e Pologut, fatkeqësia ka ndodhur përpara rrugës në Mina, pra para se të hypet në urrën nga ku bëhet hedhja e guralecave, prej ku haxhin të gjuajnë 7 guralece në drejtim të shejtanit të madh. Fatkeqësia e sotme ka ndodhur në momentin kur në atë vend janë tubuar një grumbull më i madh i haxhinëve, të cilët në një moment nga frika kanë shkelur njëri tjetrin. Agjencioni për haxh dhe umre Mekka Medina Gostivar informon të gjithë familjarët e haxhive të cilët kanë udhëtuar në haxh me agjencionin ton se të gjithë haxhit janë mirë dhe shëndosh dhe sot pasi u kthyem prej Muzdalifes, pastaj në Mine, pasi hudhëm guralecet, të gjithë haxhit janë duke pushuar në hotel. Po ashtu sot ka ndodhur në fatkeqësi në rrugën për në Mekë, për në Mina, në Xhemerat, në hudhjen e kuraleceve, ku ka një numër të madh të haxhilerëve të cilët kanë humbur jetën. Por deshtet informoj se të gjithë haxhit janë mirë dhe shëndosh dhe në kontakt me kolegët e mi të agjencioneve të tjera të cilët kanë udhëtuar në haxh prej Maqedonie, të gjithë konfirmuan se haxhit kanë mirë dhe shëndosh dhe në këtë fatkeqësi, elhamdulillah, nuk ka qenë asnjë prej haxhilerëve të Maqedonisë. Nga Mekja informon Afet Beadini. Hoxha nga Gostivari Afet Beadini ka shkruar në Facebook duke bërë me dije se ai dhe haxhilerët e tjerë nga Maqedonia nuk kanë pasur gjatë tragjedisë së sotme ku humbën jetën mbi 700 persona. U bëj me dije se ne dhe ekipi jonë i haxhilerëve të gjithë jemi shëndoshë mirë. Edhe haxhilët e tjerë nga Maqedonia janë shëndoshë mirë. Ju përshëndesim të gjithëve nga vendi Mina, ka shkruar Beadini. Ndryshe këtë vit ndodhën disa fatkeqësi në Mekë, të cilat morën jetën në disa personave. Agjencioni për haxh dhe umre Mekka Medina Gostivar informon se të gjithë haxhilerët të cilët kanë udhëtuar në haxh me agjencionin ton janë mirë dhe shëndosh. Ne dje ishim në Arafat, ku ishte dita e Arafatit, një prej farzeve të haxhit, dhe në mbrëmje pas perëndimit të diellit u nisëm për Muzdalife, ku mlodhëm guralecët, dhe pas mesnatë u nisëm për në Mina, në vendin ku hudhen guralecët, dhe pas namazit të sabahut me të gjithë haxhilerët arritëm në hotel ku janë duke pushuar. Por sot është vërtet se në vendin e hudhjes së guralecëve në Mina, në vendin para se më hip në urën ku hudhen guralecët, ka ndodhur një fatkeqësi ku kanë humbur jetën një numër i madh i haxhilerëve, numri i të cilëve ende nuk është i konfirmuar.
Për ne në bisedë me kolegët organizatorë të tjerë të haxhit nga Maqedonia, biseduam dhe konfirmuam se në mesin e kësaj fatkeqësie nuk ka ndodhur asnjë haxhi nga Maqedonia. Prandaj me këtë informat u bëm me dije të gjithë familjarëve të haxhive të cilët kanë udhëtuar nga Maqedonia se të gjithë haxhilerët tonë janë mirë dhe shëndosh dhe se nuk ka vend për breng dhe të brengosen për familjarët e tyre. Informojmë nga Mekja e nderuar Afet Beadini. Agjencioni për haxh dhe umre Mekka Medina Gostivar informon të gjithë familjarët e haxhive të cilët kanë udhëtuar në haxh me agjencionin ton se të gjithë haxhit janë mirë dhe shëndosh dhe informojmë se mbrëm përfunduam tavafin veda, tavafin lamtumirës dhe me të përfunduam të gjitha obligimet e haxhit. Ne sonde pas mesnatë nisemi për në Aman të Jordanit dhe ditën e martë nisemi për në Istanbul ku do të pushojmë një natë dhe ditën e mërkurt nisemi prej Istanbulit për në Verlingje dhe inshallah ditën e inte para dite do të arrim në Gostivar. Lusim Allahun Gjeleshanu që t'i shpërblej të gjithë haxhilerët dhe t'i përfshinë në rahmetin e ti duke o lecuar rrugën që të kthehen në Verlingje me haxh të pranuar dhe me mëkate të falura. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا Life and you're the source of truth. To obey you I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day I say in all my prayers, Raditu Billahi Rabbah وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا see you and yet my heart believes your miracles around me so clear and easy to see. Allah, you are the greatest and I submit to you. You know my deepest thoughts, you know everything I do, and I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day I say in all my prayers, Raditu بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا صلوا على النبي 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 رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد
صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا Gjithë bota besimtar Gjithëve shumë me të bar Kënojmë telbien me një zan Ushton vendin e bejkalla Oj me Oj me dine, malë të rëmanë zemë
Pas ditën e sotme janë kthyer në Gostivar grupi i pari i haxhinve, pasi kanë kryer ritualin e haxhit në Mekë dhe kanë vizituar xhaminë e Profetit, si dhe vende dhe objekte të tjera të rëndësishme në këtë qytet. Ata janë kthyer në vendlindje. Grupi i parë në përbërje me 70 persona janë pritur në parkingun e muftinisë së Gostivarit nga familjarët e tyre. Haxhinë të ri janë shprehur të impresionuar nga gjithë ajo që kishin përjetuar në vendet e shenjta. Alhamdulillah, sapo u kthyem nga haxhi, mendoj se haxhi është një nga kushtet e Islamit, kushti i pesë i Islamit dhe normal që haxhi ka ata vështirësitë e veta, mirë po të gjitha përballohen me durim, nga se alhamdulillah kemi arritur që të kryejmë të gjitha obligimet ashtu siç duhet dhe falënderoj Allahun fuqi plot që jemi kthy, shëndoshë mirë dhe lut Allahun që të na ketë pranuar haxhin të gjithëve. Shumë bukur kaluam. Alhamdulillah, mirë ka përcyem. Tomi, pa i zesë ko, tomi adi për u dhe pa kashi, pa mirë ka përsyem. Edhe ju që nuk kini qoni shala zoti ju banë minasi për qkoni, se më latojnë syju, tomi adi. Kja e 12 dahirë që e shkeli atë vendun. Agjë vetëm është përjetim. Edhe shdo kujti i uroj të përjetone, une përjetova për vete, inshallah zotin a i pranon këtë haqë. Halat në bëjnë udhesit ishin në nivel, ishte organizimi solid, edhe mendojmë se obligimet i krytëm në bazë të parimeve islame dhe inshallah i lutena zotit që të na pranoj këtë haqë. Na shka shumë mirë, ambient ishte mirë, staf ishte mirë, këtë mirë kaluam. Ne kaluam shumë mirë. Bëm i badete që duhet t'i bëjmë dhe mritëm shëndoshe mirë. Si pas organizatorve të haxhit nga agjensioni Meka Medina, haxhi ka shkuar më së miri pa ndonjë problem, duke qenë gjatë gjithë kohës në kujdesin e haxhinve. Pikë pari në udhëtimin që patëm deri atje nuk patëm ndonjë problem, të caktuar kaluam shumë mirë dhe gjatë kohës së haxhit, edhe pse për fat të keq këtë vit ndodhën disa incidente të cilat me të vërtet shqetësuan të gjithë familjarët të cilat i kishin të afërmit e tyre në haxh, po ne u mundoheshim në çdo moment të përcjellim juve informata që të informoni edhe popullatën tonë se në mesin haxhive tonë nuk ka pasur asnjë fatkeqësi dhe të gjithë haxhit kanë qenë mirë dhe shëndosh. Po ashtu falenderojmë Allahun Xheleshanun që na dha mundësi edhe kthimin ta kemi shumë të mirë, pas një vënes dhe në kohë të caktuar të arrim në vendlindje dhe nuk mund ta përshkruaj as vetë kënaqësinë e takimit me familjarët tonë. Falenderojmë Allahun Xheleshanun që na mundsoi ta krijojmë këtë udhtim dhe të arrim në vendlindjen tonë mirë e shëndosh, pasi kjo për ne ishte një amanet që këto njerëz që i morën këto ditë me vete kishim në amanet që t'u akrim të gjitha obligimet që lip haxhi. Ndërkohë që brenda ditëve tjera të javës pritet të mbërrinë në vendlindje dhe grupet e tjera të haxhinëve Gostivaras. Haxhin shqiptar ishin në mesin e atyre miliona besimtarëve nga të katër anët e botës, të cilët ju përgjigjen ftesës së Zotit për kryerjen e haxhit në Mekë. Këtë vit nga Gostivari shkuan për haxh rreth 200 persona.